Mbrëmjen e 7 shkurtit në përputhen Prime, Melisa deklaroi largimin përfundimtar nga emisioni. Melisa tha se arsyeja kryesore është presioni I madh psikologjik dhe fakti që asnjë nga djemt nuk mendon se mund të krijojë një lidhje. Largimi I Melisës është komentuar edhe në puntatën e dieshme ku djemt e kanë përgëzuar për vendimin, por eri hodhi akuza të forta se një tjetër vajzë që ndodhet brenda programit vazhdon lojën. Vajzat reaguan menjëherë, por eri tha vetëm: "Kujt I djeg, le ta mbaj." Atdheu tha e përgëzoi se ndryshe do kishte aktruar pastaj me neve. Eri, unë mendoj që bëri shumë mirë që u largua, u tregua e sinqert, ndryshe nga të tjerë këtu dhe po vazhdojnë lojën, por u tregua e sinqert. Antonella, kush janë këta disa? Eri, nuk dua ta them tani, do e them më vonë. Dhe Melisa e pranoi që nuk e gjen veten tek asnjë çun. Ana, nëse hedh akuza për ndonjë këtu, çoje deri në fund. Eri, kujt I djeg, le ta mbaj. Andi, nëse Melisa është e lumtur, edhe ne jemi të lumtur.